Një prej reforma që duhet që ndërmarë para definimit të datës së zgjedhjeve të parakoshme, që u caktua në takimin e liderve më 31 gusht, ishte edhe formimi një komisioni ad hoc që do të monitoronte mediat në prak të këtyre zgjedhjeve. Antari 5 i këtij komisioni është Lulzim Haziri, të cilin sonte e kemi në studio për të debatuar mbi punën që po bën ky komision dhe kontributin e tij të drejtë për drejtë në kuadër të këtij komisioni. Mirëserdhe zotri Haziri. Mirësujt. Cilat janë sfidat e këtij komisioni që si duket nxori jashtë loja Agjencinë për Shërbime Audio dhe Audiovizuele? Pa roli i këtij komisioni është ajo që e dëgjuam në paralajmërimin e juaj, pra që të marrë rolin e Agjencionit për Shërbimet Audiovizuele dhe mbi të gjitha për të mbikëqyrur mediat gjatë kësaj kohe që ka mbetur 100 ditë deri në zgjedhjet parlamentare. Përkatësisht për të mbikëqyrur mediat në fazën e parë, që tashmë ka filluar nga 1 shtatori, për të mbikëqyrur mediat në fushatën parazgjedhore dhe për të mbikëqyrur mediat në kohën e heshtjes parazgjedhore. Duhet pranuar se është një trup goxha i politizuar, është një trup goxha politik, i cili backgroundi antarve të këti komisioni pengon barvajtje në këti komisioni. Ashtë më tepër duhet të kemi parasysh se pengesat vinë ndoshta në mënyrë të tërthorët edhe nga vetë agjensioni për audiovizuele. Dhe puna tash për tash ecën shumë nga dalë. Unë jam munduar që me panshmërin time të nxisë procesin, të japë shtytje procesit me qëllim që të kalojmë ato barjera që i kanë mes vetit të katër antarët tjerë të komisionit dhe shpresojmë se nëse arrijmë të gjejmë një konsenzus lidhur me rregulloren e punës, më lehtë do ta kemi punën profesionale, sepse agjencioni tashmë ka filluar të monitorojë dhe raportet e agjencionit nuk kam dyshim se janë kualitative, por megjithatë pëlqyeshmëria, ai vendimi politik, marveshja që duhet arrit brenda për brenda komisionit, lë shumë çka për të dëshiruar. Atëherë njohësit e rethanave thonë se vetë përbërja kryesisht partijake e komisionit, si që thate dhe vetë lë shumë çka për të dëshiruar. Si do t'ja dilni? Për tash jemi duke përcaktuar metodat e votimit, për cilat ka shumë pengesa. Unë kisha thënë se antarët e komisionit më tepër janë aty në mbrojtje të medjave, se sa që janë aty për të sankcionuar ato media që mundësisht do t'i shkelin ato parimet për media të lira dhe balansim për raportim të drejtë dhe kështu me radhë. Tash për tash unë shoh vetëm mbrojtës të medjave brenda për brenda komisionit dhe është vështirë që të harmonizohen qëndrimet në kuadrët të këti komisionit, po fundja ne kemi një regulore si pas cilës duhet të prihemi, duhet të punojmë dhe në fund të fundit varësisht se kush do tjetë i pakënaqur, kush do tjetë i përgatitur për të punuar, sigurisht që puna duhet të ecur para, sepse kjo është një pjesë e një procesit më të gjerë, nuk është vetëm çështje që lidhet vetëm me mbikëqyrjen e medjave, po është çështje që lidhet drejt për drejt edhe me vendimet politike, siç është mbajtja e zgjedhjeve të vjetorit. Atëherë më lejoni t'u rikujtoj se edhe sankcionet për shkelje eventuale nuk janë kushedi çfarë. Për televizionet e mëdha thuhet se janë simbolike. Mendoni se do të ketë mbulim të fushatës panime? Çfarë kemi parë deri më tani? Tash dënimet siç fani, siç theksuat janë të vogla. Bile janë zvogluar, sepse kanë qenë më të larta, po qëllimi nuk është që të sankcionohen gjithash media, sepse mediat e mëdha nuk e kanë dertë çështjen e sankcionimit, po është çështje që të vendohet ai barometri, është çështje që të emrohen shkelësit e fjalës së lirë. Është çështje që nesër të mos ketë alibi se ja raportimi ka qenë i lirë, i drejtë, i paanshëm dhe kështu me radhë. Pra nuk është çështja se sa këto do të dalin para ligjit, po çështja është që të monitorohet dhe të krijohet një pasqyrë më e saktë, sepse deri tash duket agjencioni nuk e kanë marrur shumë seriozisht, pavarësisht se si e ka bërë punën profesionale dhe kështu me radhë, po tash besojmë se me këtë formë të monitorimit, nëse arrihet ujdia brenda për brenda komisionit, do të jetë ajo hapësira mediale do të jetë më e qartë. Atëherë nga përvoja e shkurtër e deri tani me si antari këtij komisioni, cilat janë përshtypjet tuaja për punën e mediave që raportojnë në gjuhën maqedonase dhe atyre në gjuhën shqipe? Tash neve na kanë ardhur raportet e para. Kisha shprehur me këtë rast
të knaqësin për nivelin e raportimit të punës që e bën media në gjuhën Shqipe dhe me shumë kompetencë them se dalon dukshëm nga media, disa media në gjuhën Maqedonë, se as më tepër nga ato media që kanë qenë të afërta me pushtetin, të cilët kodekset gazetareske i kanë si diçka të huaja dhe mënyrën e tillë të raportimit e kanë shëndruar në një standard të tyre, të cilën e mbrojnë me kokëforcie, e mbrojnë me të gjitha format, aq më tepër kur edhe brenda për brenda komisionit kemi njerëz që mundohen që t'i mbrojnë ato media. Nga ana tjetër, media në gjuhën shqipe tregon një profesionalizëm, tregon një panshmëri në raportimet, përsa mund të arrihet panshmëria në këto konstelacione që i kemi këtu në Maqedoni, dhe janë shumë më korekte se mediat në gjuhën maqedonase. Ne rastin e parë sigurisht që këto ditë do ta kemi për shqyrtim, që pa filluar, sa filloi fushata, kemi raport që televizioni shtetëror në gjuhën maqedonase ka vazhdon me emetimin e reklamave shtetërore, reklamave qeveritare, të cilët janë të ndaluara. Dhe në raportin e fundit me 10 herë është lëshuar reklama Maqedonia punson dhe disa të tjera. Besoj që kisha dashur që media të vazhdojnë gjuhën shqipe të jenë në këtë nivel. Sigurisht që do të ketë, është mirë që të intereson më tepër për të rregulloren se si duhet të punojnë gjatë kësaj fushate, është në websajtin e agjensionit, ta shqyrtojnë mirë udhëhecit e mediave me qëllim që të mos thuhen nesër që nuk e kemi ditur se përveç monitorimit kuantitativ, ka edhe monitorim kualitativ. Dhe krejtësisht në fund, atëherë, sa ka politik në punën e komisionit ad hoc dhe sa po jarini të ndani profesionalizmin nga qëndrimi politik të cilat mund të manifestohen të ndonjë antar i caktuar? Ta shune së voni u kyqa në këte komision dhe mund të them se komisioni duke hequr vetën nga kjo përbërje, është kryesisht politik. Kemi të bëjmë me një komision ku 2 antarë janë të propozuar nga partia VMRO dhe 2 tjerët nga partia LSDM dhe qëndrimet e tyre tash për tash për brenda, me gjithë se mundohem që të angrisë vetë dijen se jemi një trup profesional këtu, se jemi këtu për të mbrojtur partitë politike, se jemi këtu për të mbrojtur liderët politikë, se ato vetë mbrojnë me veprimet e tyre. Ne jemi këtu për të monitoruar dhe të mbikëqyrur shkeljet e mundshme që mund të bëjnë. Thashë se kam pak skeps, po besoj që gjatë kësa jave do të dije shumë mirë se a mundet me një përbërje të tilë, me një formë të tilë të monitorimit të vazhdojtë më tej.